Kryeministri Zoran Zaev është optimist se për kontestin me Bulgarin do të gjindet zgjidhje me të cilën do të jenë të kënaqur të dy apalet. A i ka përsëritur se Bulgaria i mbështet proceset integruese të vendit. Besoj se ne si kryeministra ashtu dhe ministra ta do të bëjnë kujdes se në fund do të meri me vesh dhe të gjemë zgjidhje ku të dy apalet do të jenë të kënaqura. Do të vazhdojmë vetë ne ata zgjidhje të i përdorim dhe ta forcojmë me qësin dhe bashkunimin e mirë mes dy vendeve. Edhe për kundër toneve optimiste të kryeministrit Zoran Zaev nga Bullgaria Fqinje, edhe sot kanë përsëritur kërcënimin për bllokim të bisedimeve me Bashkimin Evropian, nëse nuk zgjidhet kontesti rreth Gocë Delçevit dhe identitetit Maqedonas. Zëvendës kryeministri dhe ministri i mbrojtjes Bulgaris, Krasimir Karakaçanov, ka thënë se qeveria bullgare nuk do të lejoj as mbajtjen e mbledhjes së përbashkët ndër qeveritare. Qeveria bulgare ka zhvilluar pozicion të vetin Kornis, që ishte emiratuar edhe në kuvend. Diplomacia bulgare i përmbat ati pozicionit të qeveris dhe kuvendit. Në këtë fazë nuk shon një dëshirë të til nga ana e diplomacis ton për të eskivuar atë dokument. Bulgaria du të dëshmoj se nuk është koa për të caktuar data për mbajtjen e konferences e parë në tërqeveritare kur dikush nuk është i gatshëm të paraqitet në klasë të parë, ka përgatitje parashkollore. Unë për momentin flas në emër të qeverisë. Karakacanov akuzoi se Maqedonia e reveriut nuk e respekton marrëveshjen për qendësi të mirë me Bullgarinë, edhe pse sipas tij kjo marrëveshje është shumë më e butë se ajo e Prespës.